Atë e këthemi, mbas publicitetit, gjithmonë në 360 grad, ne kemi vënë këtë titull, pra Amerikanët kryuan dy Shqipëri në Balkan, pse? Në të vërtet, unë duke qenë se jam moderatori emisionit, jam i privuar nga fjala, por me gjithë atë do të them diçka në hyrje, se nuk para edhe kam zakon të bëj monolog, apo të jap vetes hapësira për te të tjerëve, me që kam të mikrofon dhe kam të studio. Normalisht, pyetja është për ta patur më tej edhe s'to kemi dhe Dardan Molliqen nga Kosova në lidhje. Pyetja është kjo, jo si e bën dhe procedurat për të arritur deri aty. Se kjo është histori dhe ndoshta jo gjithkush e ka këtë dëshirë ta dëgjojë në një emision. Puna është, a ka një qëllim strategjik dhe gjeopolitik të mëtejshëm? Pra, a është, e thënë, më shqip në dhe kuptimi Shqipëria dhe Shqiptarët Izraelitët e Europës, pra e brejt e Europës, pra populli për të cilin, apo kombi për të cilin Amerikanët kanë një dopsi të shpegushme dhe të pashpegushme? Se ne deri aty po shkojmë, pra janë bërë, janë thyrë ligje, si që thajnë i të shparë, janë kapërcyer shumë halka diplomatike apo të drejtës nërkombëtare, do njëherë mund të thuash brenda sa vijave të bardha, duke shkelur vijat bardha, duke kryuar vijat kuqe, por gjithsesi është një realitet faktik. Kosova është aty. Unë mendoj që ka diçka për te asaj. Pra kisha jo se si u arrit këtu. Se dhe avokati më keq kuptoi, por me gjithë shpeshe ngjenim ke kjo. Mendoj që ka një skenar të përtejshëm që shkon për te apo jo. Me gjithë dhe që se s'ka analizë për këtë, do shta pytja është e pa vënd. Por, do sa do doja të rikthesha më shumë ke pyetja e dytë, apostrofimi i dytë i këtij emisioni. Si është betejë amerikane me korrupsionin në Shqipëri? Pra, deri ku do shkojnë amerikanët, Minxozi? Deri ku mendon që do shkojnë amerikanët me SPAK-un, me BKH-n dhe me klasën politike shqiptare? Qofse me lentën dhe ti më jep të drejtë që unë të kthehem një paragraf mbrapsht dhe pastaj të vit tek pyetja që bëre, unë do të thoja vetëm kaq, për të kuptuar raportin, mendoj unë, mes amerikanëve dhe faktorit shqiptar, do të na shërbente thjesht përgjigja e pyetjes përse Blinken në Tiranë dhe jo diku tjetër. Dhe me mënyrë virtuale, me sy të mendjes kur i thon, në qoftë se ne do të imagjinonim që Blinken nuk shkon dot sot në Bosnjë sepse aty rëndon hije do dikut. Nuk shkon dot në Maltëzi sepse është një republikë aq e vogël sa që nuk ka asnjë lloj peshe në këtë rajon. Nuk shkon dot Maqedoninë e Veriut sepse është një shtet, le ta themi, artificial për shkak të ndarjeve shumë të thella dhe karakterit heterogjen etnik të atij shteti. Dhe nuk shkon dot në Kosovë se Kosova formalisht është në regjim sanksionesh nga perëndimorët dhe dihen kritikat e më të fundit dhe për dinarin. Pra, del që ai mund të vinte në Tiranë. Sepse Tirana del përtej asaj skamjes ekonomike ku ne dalim gjithmonë të fundit. Për te imazhit ton me këto protestat e me krizën politike endemike 30 vjeçare, ku duke sikur asgjë nuk shkon dhe gjithçka është kok poshtë, është përmbys. Në vështrimin e një shteti të madh, që i sheh gjërat nga larg, një perandori nuk sheh detajet e vogla, ajo sheh interesat e mëdha. Des, Vizoli, kam Dardan Molliqen në linjë, me mbrama Molliqe. Sigur, do këse shë të kumë pas... Mi mbrama, po, tani, televizioni është... Dinamik. Së shtë okay. Patëm sa vonesa në lidhje, patëm sa probleme, mbëdhja patëm mundësit antike është emisioni dhe tani. Tani po afrohme aty ku ti e në pikën tënde më të fortë, e lua në shpi, si të pashtë në halët e Kosovës, para ato së brëndshmi. Këtë janë dhe një kemi në gjusën faqin dhe prea fjallin. Po, atëre rezultantja është vetëm që faktori shqiptar është faktori më koherent në raport me ato që janë sot, me ndojën interesat amerikane, po edhe nesër. Është faktori më kompakt, më homogen, më i dalushëm nga pikpamja etnike, nga dy grupimet e tjera të mëdha, përkatësisht grekët dhe slavët. Pra unë mendoj që i kemi të gjitha ato që quen koordinata të përshtatshme, për të quajtur një alat afat gjatë i një fuqie kaq të madhe sa që janë shtetet e bashkuara. Këtu pastaj futemi në spaku në ngjarje të virgjër në këtë drejtim, nëse do të përdornim një eufemizëm. Në shkupti. Pastaj do ta shpjegoj pastaj. Po të themi çka konkret se s'po kuptohemi.
Sot për shumë ke spaku ka qenë shumë aktiv. Pra ka marrë pyetje ministren e arsimit në për funksionin që ka pas Manastir Lion. Për çështjen e Beqës, besoj, për më që ka dijenim i faktit. Atëherë ministra e shëndetësisë. Kur ka qenë tani nuk është po. Atëherë ka qenë drejtoreshë e qesutës. Drejtoreshë e qesutës. Kemi firje, kemi një shpinistë e thjashme që ka probleme. Sigurisht, unë uroj këtë gjithë tani pa fashëm, pra në gjithë të pandehur të fashëm dhe të pa fashëm. Kemi zëvëndës, i zëvëndës kërëministin i cili lëshon malkimi dhe ofshama dhe akuza nga Zvicra. Pra, kemi gjithë probleme, nuk kemi vetëm doktorin që është në katet dhe që bën protesta. Pra, kemi një kërcënim, të thoja unë, për një spastim transversal nga e majta në djatë. Dhe nga e djatë në të majtë. Zhe, spaku është vetëmi faktor i rinë në fushën e lojës në 10 vjetë të fundit. Të gjithë tjerët janë aty për qëndruar mundësish për 8-30 viteve. Dhe i vetëmi që po prish kartat në tavolinë është spaku. Këtu unë jam drejta nduenës kur në kujtonë. Rrim një sekund këtu, rrimi se do këtheje prapë, se jemi dhe në fund e emision. Rrim sekund këtu, por kemi një problem që Molliqa, e cili është kundështari Albin Kurtit, ka i problem madhë, sepse Albin Kurti është i pa korruptuar, nuk ka asë një qështje personare. Rrimi në dy dhoma e guzhin, tre dhoma e guzhin, dy dhoma e guzhin, ka një deklarim pasurore shumë të admirushën, po thuaj se i varfër, dhe populli do shumë, por me Amerikanët ka patur gjithmonë më tepër tensione. Si analizon ti këtë situatë? Mirëmbrëma. Nuk i pas ka drejta të fundit sa i përket dhëna për kryeministrin e Kosovës, sa po është bërë kryeministër për herë dytë, jeton një shtëpi që ka mbi 500 metra katror, ka bler një banesë në Oslo që është rreth 2 milioni euro. Kërë ka bjerë këtë banes? Nuk në rezulton, të adim. Pas ka bjerë një banes 20 milion euro. Unë nuk po të dëgjoj, thash. Nuk e di. Dakor, të vazhdo folë se teknika do operoj. Po, më dëgjoj tani? Ok, vazhdo. Zheja i vetëm të shenë, nuk të dëgjoj. Vazhdo. Më ledzo buzët, si thonë. Nuk po dëgjoj në fare. Ke probleme ti me Skype-in? Shkruaj fol. Ke probleme? Dhe nxirja kështu, fol. Mirë, vazhdoj diskutimin. Dardan, nuk po dëgjon, nuk e çaj bën. Nuk e kuptoj këtë Skype-it pse nuk na funksionon sot, por u mendoj që Dardani do rikthehet. Ska gjë, Shela, sille kamerën te kun. Okej. Atë. Sille kamerën te kun, Shela. Po. Fol. Ku është shef? Dakor, atë kemi një problem. Gjithmonë Minxozi, më qen të them. Si duhet kamera is a bitch. Të ndërpreva gabimisht. Ska problem. Pra, kemi një majorancë të cilës po i bjen kokra të rëndësishme të personazëve. Kemi një kryeministë në Kosovë, i cili drejtë dje ka qenë rekordi i pakorruptueshmi. Por Dardani thotë që si ke marrë vesh tërjat e fundit, në mandatin e dytë, pas ka bërë një shpinë 20 milionë. Tani po më dëgjon. Okej. Tani, ok, të pejemi këtë Dardani dhe njërë, shumë njërë. Ate e pas e pas ti problemi, Dardani, jadë. Duhet gjasësine këtë punë, live është kë. Ate, në thuaj pak të reja dhe lidhe me Albin Kurtin që pëthoje, dhe pse Albini, ku e gjerë Albini forcen të bëj një replik kaq të ashpër me Amerikanët, gjykuar dhe nga replika ose nga tonet të ashpër të ambasadorit Amerikan në Prishtinë. U dhe besoj që një tip parullë është përbën më shumë të dhe më drejti atë që ka bëkurti në këtë tri vitet e punit qeverisje, dhe ajo përbidjen time është tension për asociacion. Në ndërkohë që dy pikat më të larta të tensionit më Amerikanë kanë qenë targat dhe qështja dinarit tani, dy momente tjera që të duhet kështë më shumë tension, po të kështë për një menë kundështime, të duhet kështë marveshja Bruxellit apo jashtë të qytur i plani Franco-Gjerman, të draft statuti i asociacionit që për bilin tim është organizimin e autonomie paralele etnikët sërbë në Kosovë. Pra, si është mundur që të tensionohet situata për targa dhe për dinarin, dërkot kemi pranim
thuaj se tërësisht ledhe pa fare zhurmë të dy momenteve të cilat janë matë rëndësishme. Binari dhe targat janë çështje të përkohshme. Ndërsa draft statuti asociacionit dhe marrëveshja e Bruxellit janë marrëveshje të përhershme, përveç nëse vendoset ndryshje nga dy shtetet ose njëra prej tyre del prej saj. Dadan, më dëgjon tani, më dëgjon, ore pyetja është kjo. Sepse nuk dua që të ngjelesh në raportim, dua që të bëj një bisedë në analizë. Albin Kurti me këto teza, me këto teza ka ardhur në pushtet. Bire, kur ai që donë në negociata, kur ai që donë në negociata, sepse Europianët, Bashkimi Europian e kërkon, Amerikanët e kërkojnë, bëhet nami, pse të se dove, janë bajnë mëndë, shikon që a këtë thënë pushat, opozita, dhe mirë bënë. Problemi është që, si të alër fare, të alër pa provokuar zgjerimin e sovranitetit të Kosovës në raport me Serbinë, apo dalimi me gjithë opozitën tjetër dhe kritikuesit e Kurtit është në një pikë shumë substanciale. Unë thellësisht besoj që Kurti do të realizojë të gjitha, dhe kjo është kritika ime për të. Pra, unë nuk e kam problemin fillimisht nëse ai po orvatet ose po hyn në një farë zone të konfliktit verbal ose tutje të Shqipërisë dhe Kosovës. Frika ime, ose më mirë thonë bindja ime është që kjo është e pavërteta. E vërteta e Kurtit është themelimi i autonomisë serbe të Kosovës. Prandaj, nëse unë kam drejt, atëherë mund të them që gjithçka që është boks këtë për ju ka qenë e dëmshme për shtetin e Kosovës. Po mirë, ti mendon që Kurti tani do të zhbëj, do të popullon për Beogradin? Se këtu shkon, apo nuk e kupton çfarë po bën? Se kjo është akuzë shumë e rëndë. Rezultati i veprimit Kurtit në veriun e Kosovës e ka trashur nivelin e autonomisë të asociacionit. Për ta ka dhe fakte dhe dëshmi. Do me thonë nuk ka asnjë dilemë. Sa i përket çështjeve tjera, vetëm me u pa nëse e bën me vedi apo pa vedi, apo nuk janë nuk më intereson fare. U më intereson shteti i Kosovës. Në këtë drejtim, unë e shoh kritikën e kryeministit Kosovës në rrafshin e marrëdhënieve me Shqipërinë. Ai mund ta ketë dashur Shqipërinë më shumë se gjithë politikanët e tjerë në Kosovë. Por rezultati konkret është që shumica e qytetarëve të Kosovës sot janë më kritik për Shqipërinë se sa kanë qenë para saj me qenë pushtet. Dhe ai ka mbjellur një ndjenjë të një rivaliteti dhe të një konkurrencë me Shqipërinë. Ky është rezultati dhe mua nuk më intereson fare se si ka dashur ai ose si e ka menduar ai. Dakor. Me rezultate. Okej, Dardan, më fal. Atëse si. Po, pa tjetër dhe. Dardan, përshëndetje. Lert Vasili. Shumurime për, do më thënë, shumurime ndaj prindrëve tuj që kanë zjedhur emrin Dardan. Do të dëshiroja, po, sinqerisht, ëndëroj ditën kur do të emërtohet Republike Dardanis, ashtu si që ishte ëndra e Ibrahim Rugovës, dhe jo e Kosovës, se ju e dini shumë mirë që fjala është vjen nga greqishtja, Kosifopedio, që është fushë mëllenjas. Dhe ëndëroj ditën kur vërtet pyetja e zhej do ketë kuptim, dy Shqipëri, kur flamurit ketë Shqipojnë, sepse nuk janë dy Shqipëri, nuk ka Shqipojnë flamuri Kosovës. Po ky është nuk është fajit, Dardan. Po thjesht, do më thënë, mora shkas nga emrit Dardan. Dardan, ju erdhët si, ju fituat zgjedhjet dhe erdhët si deputet me lëvizjen vetë vendosje në 2017 në Mosgaboj. Mbaj mend, ku kemi qenë te Ora News, dikur, po, duket se jemi shkëmbyer diku në koridor së bashku me Albinin atëre, sa po isha kthyer nga Athina. Dhe çfar bëri që ju të jipni dorëheqjen nga lëvizja vetë vendosje dhe të kalonit në themelimin e Partisë Social-Demokrate, pas që keni në biblioteka, aty keni kapitalin? Bare cilin kapital, për eshe, janë ty. Një gri. është Piketty. është Thomas Piketty. E vlerësoj shumë edhe kapitalin e Marxit. Pikërisht, prandaj ju pyes. Po, besoj që kjo së është teme misionit sot, e kemi diskutuar gjatë në për shumë studio, po... Jo, the mos dështë ta përplasja, do me thënë, këto përplasja me Albinin, sepse
nga një video që u luajt në fillim të emisionit për të ndjeri Navalni, më kujtoj shumë për pjekjet kur dollët në fillim arestimet e Albinit, deklaratat e ti ishti kishit vërtet do me thënë një pastërti, një qiltërsi, një shpres të vërtet për këto deje tona kur jetë këj gjak. Dhe më kujtoj pak Albinin dhe duke parë që ka një polemik tani ndaj Albinit, kam frik mos nuk e uroj, do me thënë po të ndrosh mendim dhe gjykim në lidhe me personat, nuk është një krim. Jo, nuk thash këtë, më kujtuan kur dolën e pat, sepse u luajtën pamjet e Navalnit dhe dikur dhe Dardani dhe Albini, kur i shifja nga Athina atere në protestat ku arestoheshin, kishin këtë loj qiltërsie, këtë loj, unë nuk e di, sepse dëgjo, Amerika, më falë Dardan, Amerika ka faktorizuar Shqiprin dhe Kosovën për dy arsyet ndryshme. Faktorizon Kosovën sepse ekziston reziku ruso-serb dhe faktorizon Shqiprin për një arsyet jetë. Me qëtë të linë një pyetje, përse tani pas 30 vjetësh vendosi ta pastroj nga korupcioni Shqiprin? Po gjithsesi kjo nuk është çështje Dardanit. Pra, Dardan, ju duke u shkëputur nga Albini, si mendoni me Partinë Social-Demokrate, do tjetë më... Do është ta një ditë shpesonit vinin për shtetë dhe të reguloni të gjithë të paqartësi që keni, sepse mua derim sot Albinim duke të paktën, mos përdor fjallën lider, po është udheqës. Ka një loj kokëforësie, ka thënë disa gjëra jo. Se nuk do të thotë në shdo gjë jo udheqësi, në shdo gjë po. Se atërë nuk është udheqës, është ndjekës, bëhet fans. Përgjigje me një pyetje shumë thjeshtë. Do e ndrash mendimin, apo do e mbash njëjtë nëse Albin Kurti do e themeloj asociacionin e komunave me shumicë serbe sipas draft statutit të propozuar në Bruxelles? Sepse për mua kjo është pika ndarëse. Po e mbështeta draft, atë s'ka rëndësi çka thu për Kurtin. Po e kundërshtova draft, për mua ka rëndësi çka thu për Kurtin. Sepse mund ta kesh mbështetjen e vërtetë ose jo. Unë besoj që s'kem nevojë të humbim shumë kohë. Jam i shqetësuar se ajo do të realizohet dhe kryeministri Kurti do ta realizojë. Shpresoj të jetë gabuar, dhe do të atuar trokat kryeministrë e Kosovës që nuk e bërë një gjithë tjilë. Por jam në politikë duke u angazhuar për me i parandaluar gjërat për cilat nuk pajtohë. Unë nuk besoj që Kosova duhet këtë autonomi të sërbë e Kosovë, jo pëse kjo është e drejtë e qeverisës e pakica, se në thelë besoj që qeverisën e pakica mund të kete dhe vetë, por besoj që një qasje tjilë i lidhë vegzat me Sërbinë dhe kryon federalizim të Kosovës dhe hop mundësi për konfederat me Kosovës dhe Serbisë. Në fakt, unë besoj që zhjina do dujtë është të kejtë kundërta, që Kosova dhe Shqipëria shkojnë drejt një konfederate, dhe pëse jo drejtë dhe bashkimit nëse vullneti qëtëtarëve të dujtë okay. Dhe bashkë. Besoj që Kurti, me veprimet e ti, ka... që si pojnë të ne këtej ujnë në mulliu në gabuar, pra ndaj sot në Kosovë ndjenja kosovarizmit është rritur, gjithë njerëzit që janë Kosovë centrik janë me Kurtin sot, në të adeni këtë, dhe po ashtu ndjenja e konkurentës, dhe herë po e përsëris, dhe rivalitetit me Shqipërinë, që nuk është ndjenë vetëm rivalitetit me Edirames, që njëse mund tjetë o dikush tjetër, është rritur, dhe si mund t'jeni të informuar, për gjerësane vitët që lanë pas, në Kosovë ka pas një popularitet më të madhë që është ja bashkimit Kosovës në Shqipëri. Tani Shqipënia është me lartë të sa Kosova. Dardan, më falë. Më falë, Dardan, është rritur ndjenja, është rritur, Dardan. Po pra, Kosova, nuk dëgjojmë, nuk e duan. Nuk dëgjojmë, Dardan, është rritur ndjenja e Shqiptaris apo ndjenja e Kosovaris? Cila ndjenja është rritur? është rritur ndjenja kosovocentrizmit dhe është zbukluar numri atyne që janë për bashkimin në Kosovës dhe Shqipërisë. Tani kur qeverisim... Kjo është fatkeqësi kombëtare. Atë, kjo më duhet pak e... tepër... Sepse Albini... Nëse është kështu është fatkeqësi kombëtare. Po tani, mos harroni gjë që... Ajo që thotë Dardani është ajo që thotë një opozitar i Albin Kurtit. Jo, nuk është... Jo, nëse është kështu, thashë. Dërmjet të vërtetës dhe impostimit, opozitar ka një diferencë. Jo, në gjithëm, unë kam dalime me Kurtin shumë. Ato që i thashën janë shifra. Jam dakord. Kam shpikurët. Jo, s'po thejmë që një shpikur ti, po. Matit e opinionit publik që i kanë prodhuar... Kush, më falë, adhe, më thuaj, jo, një sekundë, më thuaj shifrat,
Më thuaj shifrat dhe më thuaj burimin e shifrave të rënës e popularitetit të Shqipërisë apo të Shqiptarisë apo të Federatës Shqipëri-Kosovë në Kosovë. Mjep pra, mjep dhe shifrat, mjep dhe burimin. E ke? Apo është vetëm retorik? Qoftë se është retorik, je shumë mirë se ti je politik. U s'kam asnjë problem. Nëse më dëgjon, po t'japi përgjigjen. Bafoj. Edhe Gallup International, edhe Sorosi, të dyja, kanë bërë matje të opinionit publik, dhe janë publike këto, dhe mund t'i holuptojnë dhe t'i gjejmë. Nuk i kam publikuar unë, nuk i kam financuar unë. Dhe më s'ka një unë të besoj, po ma theti publikut përqindja të sa janë. Nëse s'gabaj, për i parafrazoj, po këtu janë publike dhe mund t'i gjejmë brenda emisionit, dikush nga stafi ujë nëse tënë. Në Kosovë, mbështetja për çështjen e bashkimit me Shqipërinë deri në këto 4 vitet e fundit ka qenë mbi 80% të qytetarëve që kanë mbështetur bashkimin e Kosovës me Shqipërinë nga Kosova. Do të thonë në Shqipëri ka qenë diku rreth 60%. Nëse unë mbaj mend sakt, tani Kosova ka rreth diku në 62% të qytetarëve të Kosovës që mbështetin bashkimin e Kosovës me Shqipërinë, dhe Shqipëria ka ngritur mbi 70% që mbështesin bashkimin e Shqipërisë me Kosovën. A pra do të thonë, jemi rritur nga këtë ne këtej dhe shtullur ande. Ok, për tani se në athenjë tezë që ja vlen të diskutojmë për studio. Ja, rrime në. Mijozi dhe pastaj me një herë të kërkojnë ndjesën. Nuk duhet të çuditesh se zhej për këtë, sepse emisionet që kemi bërë mbi çështjen e bashkimit nuk besoj se kanë goditur në bosht, apo jo? Nuk e di, shpresoj që... Sa po na e vërdetoj Dardani? Shpresoj që diçka kemi influencuar, influencer jemi. Mijozi... Unë them që ka një shpegime që thotë Dardani dhe është bën sens, është logike. Sepse lider populist si Albin Kurti dhe Albini është një tilë, im shojnë shumë fort ati që mund të quhet krijimi një identiteti kombëtar për vendin që drejtojnë. Gjithashtu një kundërvënje fort me Ramën gjatë viteve të fundit e ka vënë ndoshta publikun kosovar përballë një dileme virtuale, të jem në këtë anë apo të jem në anën tjetër. Pra, një zgjedhje false dhe që nuk do të duhet të ishte dhe që është thellësisht e dëmshme kryesisht për arsye personale mes dy liderëve, por unë do të them diçka. Që të kujtojmë këtu, kujtojmë se çfarë ka bërë Albin Kurti që për mua është një gjë që shkon në kufit e antikomtares, që ti të marrësh subjektin tënd politik, ta eksportosh në krahun tjetër të Morinës, dhe të garosh dhe të vish dhe të votosh, duke ditur që personi kundër cilit ti po voton, të nesërmen e zgjedhjeve do të vazhdoj të jetë prap 4 vjet partneri ju do ti sepse ai do jetë. Thuaj pak më thjesht valla. Erdhi votoi kundër Edi Ramës duke e ditur që do të fitonte Edi Rama. Po, ka të njëjtë. Edhe për 4 vite. Fjalë ke fjalë për vetë vendosjen që sot. Vetë vendosje, po patjetër. Po edhe në Maqedoninë e Veriut. Ja, pra po e thoja. Fiks, bëri të njëjtën gjë. Do të thotë eksportimi i modelit politik dhe i siglës në dy ambiente. Po një duam, sekund, duam të ndryshme. Vjen kontradikti se kjo, po ne na shrit të dëshira për të bashkuar me Kosovën. Fal, fal, lutem. Po ma lër ta mbaroj dhe unë sepse realisht. Okej, okej. Po po gatrohem pak. E diun që. Pra. Po pra. Se mision tjetër kjo është kështu. Në rregull, po, po. Mund do të na ngatrosh, po mos jo, nuk të ngatroj, mund të që të ndjeki publiku më mirë. Patjetër, pra. Un po them që të qenit populist i një lideri si Albin Kurti, ka krijuar mes dy vendeve, kryesisht Albin Kurti, po patjetër dhe Edi Rama ka pjesën e vet, se dhe ai nuk është se s'është populist. Por Albin Kurti në Kosovën e sotme, në ndryshim nga leadershipi i vjetër, që kishte relata të caktuara me Tiranën, po edhe me Shkupin, po edhe me të gjithë fqinjit e tjerë, dhe që krijoi një kontekst tjetër. Dhe qenia ose vetizolimi që Albini po i bën sot Kosovës. Shikoj me gjithë partnerët. E ka vënë veten përball atyre që i sigurojnë ekzistencën Kosovës sotme. E ka vënë veten përball gjithë perëndimorëve. Nuk kam një profesor, nuk kam një profesues të Albin Kurti këtu dhe tani. S'ka problem. Ne flasim në mungesë, ne duhet të kemi liderin tavolinë që të flasim. Jam dakord, po të kemi një profesor. Po fal, do flasim për protestën, ne s'mund ta bëjmë protestën këtu apo jo? Jo, po një profesor protestë mund ta kishim. Dakord, nuk e kam marrë me gjithë çefet. Se kam tem protestë di pse? Un po them mendimin tim që nuk mendoj që Albin Kurti mendoj si gjëra, do të thonë drejtë që ka artificialisht Kosovën e sotme me ndërkombëtarët dhe me shtetin am. Kaq, këtu e mbyllun. Dhe më fal, edhe me pjesën shqiptare në Maqedoni, duke përçar artificialisht dhe në mënyrë shumë dëmshme mendoj unë, një
pakicë qëndësishme siç është grupimi etnik shqiptar në Maqedoninë e sotme, i cili për herë të parë mori kryeministrin. Në momentin që ata marrin kryeministrin, kjo krijon një problem tillë që ati duhet të heqë nga puna dhe dy ministra. Tani kjo okay. është situata. Kjo ha diskutim. Sepse falë, dakord, është për mua Albin Kurti është një uthull right. më është më acide se çdo të duhet të ta kishte ena kosovare sot. Shumë mendoj. Okay. Rido? Po, se tu pozicioni Albin Kurtit jam dakord me Minxhozin. Është ka marr tashmë karakterin e një populisti nacionalist, por një nacionalizëm i dëmshëm tashmë, sepse në ato që është situata e Kosovës, pavarësisht dëshamirësisë, dëshurisë madhe për identitetin, kuptohet që në një moment të caktuar duhet të ridimensionohet, sepse politika, nuk, sidomos politika e Ballkanit në mënyrë të veçantë, kjo e jona e arenës shqiptare, nuk është tekash dhe kapriços. Pra duhet jetë shumë ekuilibruar. Dhe Albin Kurti në mënyrën se si po e trajton Kosovën, dakord? Ka konsensus shumë të lartë të Kosovës. Po sepse loz me atë që është. E duan shumë. Po loz me atë që është psikologjia. Është psikologjia e turmës. Pikërisht. Ai loz me kartën e psikologjisë së turmës. Çfarë do të thotë psikologjia e turmës? Po një politikan që nuk loz me këtë kartë. Një sekond. Po të lutem, kush ai politikan që nuk loz me këtë kartë? Një sekond, se këtu diferenca është po loz në këtë kartë duke sulmuar shtetin am që ka qenë gjithmonë në një formë apo në një tjetër, pavarësisht gabimeve që dhe ne kemi bërë, sepse duhet bëjmë dhe ne mea culpa në mënyrën e politikës jashtme dhe karshi Kosovës, si kemi vepruar në disa momente të caktuara, që i ka dhënë atij mundësinë që ta shesi si kartë fitim prurse për të krijuar këtë kontroversën. Në final, ata që u mbasen janë. Në fund jemi ne, jemi të gjithë ne, jemi ne të gjithë shqiptarët e Shqipërisë dhe shqiptarët e Dardanis, po e theksojmë në këtë rast, që humbim, sepse largohemi nga njëri tjetri për shkak të pozicioneve politike të liderave, jo të atë që është realisht dashuria, le ta themi, e kombëtare. Ja agjenda personale. Jam personale. Kjo që tha Dardani, kjo informacioni për sa i përket rritjes së dëshirës në Shqipëri për bashkinë kombëtare, mua më gëzon pa mas. E di pse? Sepse ka pasur gjithmonë frikë të kundërt, që do ketë një fyerje nga ana e shqiptarëve të Kosovës, që e kanë patur me të tepërt këtë dëshirë për bashkinë kombëtare dhe një lloj ftohtësie, një lloj snobizmi nga ana. Janë liderat që kanë ndikuar. Kene kanë ndikuar lideri jo në këtë kundërt dhe na shkutiruar pak kjo. Ne do ta shohim në dy këndvështrime. Më fal Enida, më fal. Zë jo në, domethënë gjatë vizitave që më ka qelluar të bëj për arsye profesionale me teatrin, si në Prishtinë apo edhe në Shkup, dhe ka qelluar që kemi qenë me shfaqje pas emisioneve ku kemi mbështetur fort, domethënë çështjen e bashkimit kombëtar. Ndoshta unë do njërë edhe me një qik më të e për entuziasm se shduhet, kështu që kërkojnë ndjes të kata që mund të kemë irituar, po pa. Gjaku nuk bëhet uj. Unë shifja që në çdo cep të qytetit, Prishtina po Shkup, do më thënë më njihnin pikërisht për këto deklarata, pra se si një politikan përdor psikologjinë e turmës, apo se si turma më vonë e braktisë, sepse mos harojmë, edhe Enveri mori disa vendime. Të jashtë zakonshme. Do me thënë, u tha jo Jugoslavëve, jo Kinezve, jo Rusve. Po, atër populli e Duart Rokiti, komandantin legendar. Po, qëfar ndodhi pastaj? Populli u ka dhëndis për bukën e gojës dhe turma të braktis me njerë. Pra, nuk do të thotë se ti sot zotron turmë në psikologji dhe mund të drejtosh, dhe kjo shkon nga të dy anët e qafës Morinës. Nesër turma mund të braktisë shumë kolaj, sepse revolucion, jo gjithmonë është evolucion, që ta nisë, ta vazhdoj pak atë. Është i nevojshëm, e mbarova, është i nevojshëm kur blokohen e këtë enët e gjakut. Atje duhet ndërhyrje. Dhe aty, dhe këtu ka ndodhur blokimi elitave. Në qofë se nuk qarkullojnë elitat, pra në qofë se ti sheh gjithmonë e më tepër të futen në poste drejtuese, apo në politik, njerës të cilët vinë me një mesatare 5.6 apo 5.9 dhe elitat lijen të papuna, atëre, do ndodhë ndryshimi. Ok, do të fusë patire publicitetin. Ah, sa e flasun fut publicitet. Sepse, po mirë, ti thuash atyre reklamave që. Po, publicitet.